parë është për presidentin Erdogan. Ilkë Sorusa i në Erdogani që ndërë... Mështetja që ju keni dënë Shqipëris nuk mund krasohet në fakt me asnjë vënd tjetër në rajonin e Ballkanit. A duhet shqetësohet Bashkimi Evropian për këtë vëmendje të shtuar që ju keni ndaj Shqipërisë? Dhe nëse merrni mbrapsht ju si Turqi diçka nga kjo, nga ky investim që ju bëni në vendin tonë, sepse aludohet shpesh për marrëdhëniet tuaja të ngushta me kryeministrin Edi Rama. Pyetjen në fakt që do doja t'ua bëja edhe ju zotë Rama, duke shtuar se edhe vllai besoi që ka një kufi deri ku mund të merret borxhi dhe pastaj duhet t'ia kthesh mbrapsht. A është kjo marrëdhënia e Shqipërisë me Kosovën në këtë pikë? Faleminderit. Me Turqinë. Yani öyle bir soru sordun ki futbolda bizim ters köşe diye më vure, më kapë ngushtë, është një shprehje që ne e përdorim në futboll, më kapë në shumë ngushtë. Megjithatë unë nuk jam i kapur ngushtë, dua ta sqaroj. Sepse miqësia, rregullat e vllazërisë janë të ndryshme. Sepse brenda vllazërisë ka lloj-lloj mbështetjesh, të cilat e kapërcejnë edhe vllazërin ndonjëherë. Ndonjëherë ka marrëdhënie dypalshe, të cilat në fakt bazohen tek e drejta e detyrimeve. Ne tashmë po flasim për një situatë siç është rasti pas Tërmetit. Kjo është një marrëdhënie që rregullohet sipas rregullave të vllazërisë dhe jo sipas rregullave të së drejtës së detyrimeve. Prandaj ne ndërtuam të projekt në mënyrë shumë të shpejt, të njëjtën gjë ne jemi duke bërë edhe me vepra historike dhe gjitha i bëjmë bazuar në rregullat e vllazërisë. Dhe përsëri bazuar në rregullat e vllazërisë ne do të vazhdojmë restaurime, ndërtime të reja dhe mos kërkoni asnjë gjë tjetër poshtë kësaj, sepse ne jemi vëllezër. Nuk dihet se çfarë do të ndodhi ndoshta. Një pyetje tjetër nuk duhet të ngrihet se çfarë do të ndodhi. Asnjë nuk duhet ta vini në mendje këtë gjë. Dakord? Duke ndjekur sot rrugës në kthim nga Laçi, Laçtan Doner Ken Yolda Bazi Yorum Lara Baktım. Më bëri përshtypje dhe më bëri përqeshur vërtet komenti i një qytetari. I cili thoshte shqyr që nuk je musliman se kaq shumë sa rrimë presidentin e Turqisë, po të ishe musliman kush e di çdo të thonin ata të Bashkimit Evropian. Në fakt, nuk jam katolik, gjysmën më të mirë e kam muslimane, por unë nuk besoj se kushdo qoftë në Shqipëri apo në Bashkimin Evropian duhet shqetësohet për këtë marrëdhënie mes të dy vendeve, sepse kjo është një marrëdhënie tradicionale. Edhe në kohën e kur Shqipëria ishte një vend shumë i mbyllur, prapë marrëdhënia me Turqinë ishte aty si një vazhdimsi e një tradite. Ndërkohë që kur vjen puna tek marrëdhënia ime me presidentin Erdogan, e përsëris nuk ka përsëri asgjë për të shqetësuar, përkundrazi, janë për të qeshur shumë nga ato që thuhen, dhe çuditërisht thuhen jo vetëm nga konspiracionist këtu, po edhe nga njerëz serioz edhe në hapësirën e Bashkimit Evropian. Por vërteta është që janë disa gjëra që nuk zhbëhen. Unë nuk di një qeveri tjetër përveç qeverisë presidentit Erdogan aso kohë kryeministër i Turqisë që të jetë mbledhur në sesion të jashtëzakonshëm për të ndjekur
direkt punimet e Parlamentit të Kosovës dhe për ta njohur Kosovën në mbledhjen e qeverisë vet si shtet sovran dhe të pavarur në atë moment.